Nisur nga vlerësimi i situatës epidemiologjike në vend, të përhapjes së infeksionit SARS-CoV-2, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që në hyrje të këtij komunikimi ju bën apel qytetarëve të respektojnë masat për parandalimin e këtij infeksioni të rrezikshëm. Ruani distancën fizike. Mbani detyrimisht maskë në ambiente të mbyllura dhe kur nuk ruhet kjo distancë. Kujdesuni për higjienën e duarve. Dezinfektoni objektet që prekni. Aerosni ambientet. Shmangni grumbullimet. Të gjitha këto janë masa të rëndësishme që mbrojnë nga COVID-19. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës së COVID-19 në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 852 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë konfirmuar 151 qytetar të prekur nga virusi SARS-CoV-2, ndërsa të shëruar janë 45 qytetar. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 39 raste në Tiranë, 27 raste në Durrës, 16 në Korçë, 14 raste në Shkodër, 10 raste në Lushnjë, 8 raste në Gramsh, 6 raste në Elbasan, nga 5 raste në Kruaj dhe Mirdit, 4 raste në Fier, 3 raste në Gjirokastër, 2 raste në Devoll, Divjak, Kolonjë dhe Vor, 1 rast në Kurbin, Kavaj, Berat, Mallakastër, Sarandë dhe Patos. Në spitalin infektiv dhe shefqendroqi po trajtohen 192 pacient, 19 janë në terapi intensive, nga të cilët 5 pacient janë të intubuar. Një qytetare, 61 vjeçare nga Korça, ka humbur jetën nga COVID-19 me gjithë përpjekjet e mjekëve. I shprehim ngushëllimet familjarëve. Nëse keni shenja të COVID-19 apo dyshon se jeni të prekur, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Në qoftë se kërkoni të lidheni me mjekun e familjes apo këshillim psikologjik, ju lutem telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Faleminderit.